ndodhemi pra në ditën e 17 të muajit Ramazan, ditë në të cilën në kohën e Muhammedit a.s. Në këtë ditë dhe në vitin e dytë do thot pas migrimit të Muhammedit a.s. do të ndodhe një ngjarje e madhe e quajtur do thot lufta e Bedrit, apo një betejë në mes muslimanëve dhe mushrikëve të Mekës. Prej momentit do thot që erdhi Muhammedi a.s. në Medine, që është e njohur do thot për historinë islame do thot si hijreti apo shpërngulja e Muhammedit, i cili do thot nga dhuna dhe tortura e shloi vendlindjen e tij. Kur në një moment duke u larguar do thot nga qyteti i vendlindjes së tij do thot Mekës, ai u shpreh në këtë mënyrë: "Oj Mekë e bekuar, po që se nuk më do bëshin thot këta mushrikët nga ky qytet, asnjëherë do thot nuk do të isha larguar nga vendlindja ime apo nga vendi yt oj Mekë."